Në vendin e ëndrave, SBA, ëndra e një shqiptari nga Kosova është bërë realitet. Pas 6 vitesh sfidë dhe besimi në Amerikën e Madhe të mundësive, ai ka mundur të çelë portën e tij të fatit. Talenti i tij monofon ka marrë bekimin e jurisë prestigjioze të American Idol. Me emrin artist Kim, djalin nga Kosova ka mahnitur me zërin e tij jurinë si vjeçme të American Idol, por edhe me rrëfimin e tij. Kim ka marrë pjesë në American Idol, por ajo që ka prekur shumë është historia e tij. Një histori si e gjithë shqiptarëve, të cilët duke besuar në ëndra, kanë befasuar botën e artit dhe lartësuar shpirtin shqiptar. Teksa flet për nënën që ndodhet ende në Kosovë, syti mbushen me lot. Dy vite pasi Kim lindi, nëna e tij u sëmur dhe ai nuk e ka dëgjuar dot më atë të këndoi. Të gjithë thon Kim se ka zërin e nënës së tij. Kim është në origjinë nga Kosova, por tani jeton në Brooklyn. Ai punon në një restoran ndërsa American Idol këndoi Hill nga Tom Odell. Unë nuk e kufizoj veten, mund të këndoj gjithçka, ashtu si do të këndoja Whitney Houston, tha ai. Mes lotëve ai ka kënduar edhe këngën Oj Kosovë, oj nëna ime, ndërsa një përshëndetje pati edhe për nënën e tij. Kim ka kaluar fazën e parë të American Idol duke u vlerësuar si një talent i madh i muzikës. Në fakt, muzika e ndihmoi të mësonte anglishten, të cilën e mësoi vetëm 6 vjet më parë.